Shikoje deri në fund. Si do, do në ring, apo do në rrugë, tek e tek, si do? Do në ring tek e tek, me doreza. A djalë, më këtu o qerë para Po s'ma kari fare se aty. Si do e bëni tani? Do e bëni në Si ring do, apo do do në e bëni ring, në rrugë? apo do në rrugë, tek e tek, si do? Do në ring tek e tek, me doreza, si thua ti. Unë Po, pa doreza, un dua ta në bëj rrugë, në ring si që, duash, tek që e të tek. rraf publikisht. Edhe në ring, me doreza. E dua edhe pa në ring që doreza, të rraf si shumë, do? që ta Nuk e shikoj pranoj edhe dot. gjithë Shqipëria. Si do? Po edhe do na shkojnë gjithë me live pa. Ta shikojnë gjithë, po, po, me Po, live. gjithë, gjithë. Po, po. Kështu ka iku telefonin, valla, sa të marrë Po që telefonin. të të besh meme, ta shkërdhej bythën. Okej, do E shikojnë. kupton? Unë do them, çakalli do ngordhi. S'kena rabër sua do çakall. La E di qa thot? E thua do çakalli la ti do. ngordhi. Se do biesh i E di qa gjumti. thot, e di qa thot Galja Kozak. Do të vi do E rraf të edhe unë, thot Kozaku. O çuna, me Olco, po O, shumë i shkurtër. debelin. Mirë Olco, do të bëj vetëm i pyetje. Zoti, valla, Thuj të vërtetën. Deri O shumë i ti del tek e tek po jo. Sa i gjatë jam unë o Mos na Olco, se ti qa më kari jep du afër. bëlavje, del tek e tek. Por ti je i E mban gjatë, lavin. po. Jam 2 metra djalë, më këtu o qerë para Po meje, s'ma jo, kari valla. fare se a 2 metra. Si do më rrafi ti 50 mu? metra, s'ma A kari. kupton, a qerë, o Nazar, ai Po, ty, O bogël. Kleviso, o Klevis. O profe, Mbaj që ke Zoran grusht. Gji. Mbahesh, ej, o profe, ti nuk ke taku në herë, Olsi më ka taku, a jam i gjatë, Ols? Je i gjatë, je për Tani, je. Ore, profe, ti ty që e edhe unë qerë kam para takuar meje, në si do më rafi mu, më Bëj profe? njoni snajp, o djema. Lere, Edhe Bëj profe, njoni Jo, snajp, unë e bravo. vlla, Kam deri takuar do dhe të unë është afër, i rastisht. Kush është i stërvitur, më? Darje. Ku është e Ore, stërvit? të Te 4 shkruar. shtatat apo te 5 shtatat? Ta Ku drejta është të stërvit? bythën atë vëzgën e vogël. Ku është stërvit? Ku? Hajde në afër, hajde. hajde. Te automa... Ky edhe te Hajde, kompjuteri tek e se tek, shtyp mos vetë, ishin, ele hajde, tek e tek. automatik. Pse s'vin? Tani Pse s'vin llogarit tek e e tek? vet, ky edhe kompjuteri. Pse s'vin ti nuk ke e frikë shtyp nga vetë. ia jote? Ele automatik, mos me Nuk u e bëj lodh. muhabet unë. A kupton? Ky kompjuteri kur shkon me loz për ton Hajde, pa tek e shtypi. tek, ama, Ele hajde, auto, tek e tek. ele automatik. Po miro, hajde tek e tek, o leri muhabetet e tjera kot që shpik ti kot. Do tek e tek, ri lavin që them fillim. Tek e tek. Po tek e tek, o ti do të Po, vish tek e e tek. dua ngjojmë se e dua tek e tek që edhe të përfitoj nga ty. Kur të rraf edhe të përfitoj. Ora, Tani, hajde mo, tek e tek, lere ore, fitore. ore, kemi Kozak. një Ore tani, Hajde unë tek du e me o tek. shok, edhe- për prit më raj. E shikoj, ai je i dhe këta, famshëm. edhe Ai je i profesori edhe famshëm. Nazari, Ai ore një minutë, na o zotëri, profesori ai e je shikojnë, na Ore. Nazari e shkojnë, e na kush do. E Ore shkojnë në e gjë sekond. populli. Ore, Na ai je gjitha i trevat e famshëm. Shqipërisë. Po Kozak, Po ta shkojnë gjithë. O Kozak, Del tek e tek. i sekundi. e. Pse s'ke i ke Ta vë, ganë? del tek e tek. Jo, urdhro thuaj. Tek e tek, del. Po s'kam ikë, se s'kam pas një shok aty kush me Si këtë. s'ke shok? Ke Aleksin, që S'është rrishi Aleksi, jo, nuk është Aleksi. Kush s'është Hajde tek Aleksi? e tek, o, po vdekshi S'është 24 Maruf, s'është orë, do Aleksi. dash me mua tek e Është në tek. o. Prishtinë. Pa e ge, pa Ja. e ge, kokë shpull. Për Ke shpi edhe që një- dash nga Ke bythën, edhe do nga dash mua 20 tek e tjerë tek. shok të tu që Je i me ke mua, aty. nuk Pse të s'ke dash shku? mua njëri fare, do dash me mua Pse tek e s'ke tek. shku ti? Unë nuk Tek e shkova tek se s'kam bashkë, o letrat, Kozak. valla. Se unë për shpirt do kisha shku ke burgu, do kisha shku edhe ke hallet e tjera. A belo. S'm ka thirr kush më vllai, prandaj nuk kam shku. O, pse e ke me të thirrë me ti? Po jo më burrë Po, vllai, me është shku me një koncert shok, ajo, se qa vetëm me me thirr? shku. Është koncert ajo shok, ç'a më thirr? Po bravo, Se ishin qa po sold out, martohet, po, po vllai. po bët Ishin dasëm. sold out. Ishin sold out më Nazar. A qa sold out me lekët? Më rëp shtëpie, pa ishte për qef vet më vllai. Darje. Më të shkosh e pra për shef. Ti duhet të ishe Kozak, si do që ti të ishe muhabeti, ti duhet të ishe atje. Tregosh e vetën tate. Ta kam thonë një herë, po Po ti nuk pse, zë më mend vllai? nuk mush. Olce, un kam çunat spitali Po, ja po, zoti, parë. Ala e kam çunin në spital sot e kësaj dite. O çuna ti rrit zote. Më rëp shtëpie. Tani, unë sa erdha nga spitali, s'ka një gjysore. I varet si janë situatat e çuna nuk duhet gjykuar njeri për asnjë lloj gjëje, kështu që. Ore, ty ta rujt zot, ta rujt zoti çunin. o. Rëp të kam spital çunin kap 6 ditë e shok për kokë denara. Se Të thot nga mushkërit o vllarë. Atë kam thënë profer, kur folëm para 2 ditësh. E rëp çfarë erdha nga spitali rëp të motra. Gjithse di se cili di vetë dallet e veta çuna, ashtu mund gjykohet edhe tjetri dhe tjetri dhe tjetri, po. Ka gjëra që jo gjithë publiku i di, apo duhet i di. Kështu që. Klevis tani ç'do të bëjmë për ndeshjen e boksit? Edhe ky profesor që ta kuptosh ti vëlla. Po. Edhe ti o Nazar, edhe gjithë publiku. Ky ma ka çuar plakën në spital. Vëlla. Po ik ti, ik ti, ik ti me këtë muhabet ti të ka çu këty plagën në spital. Po pse e bu? Ure Nazar, qa keti vlla që na bën kështu? Po si Po e jo, ta më ka fikse çu të këtë ton plagën në Nazarit, spital, po vërtet, se- Mos pse e fut Nazari- kotën, mos e Nazar fut pse në ma gjynaf. natën e Qa ke o Nazar se Mos e fut në gjynaf, po jo, është se ti po e fut në gjynaf atë. Po tani folim, rrim shtremët, folim Jo be drejt. fut në gjynaf o vlla Nazar. O Nazar. Jo, ai gabim Mos ka bëj kështu bo. për live e Gjo, këtu vlla. Pse bën gjo. kështu për live e këtu? Jo, Po se ai janë gabim. keq o Nazar kështu klevis nuk. Po prit flasim. Mos bëj kështu o Nazar. Po Për ta Zot. marroj bisedën unë deri në Ha? fund, do Mos na e kam leni prek sa. nga njërë ma familja, i pse prek Po nga ke, familja? më se s'po them unë ka bo mirë ai, po do na lesh të marrojmë. Po jo Ose kështu fol Po jo, Nazar. pse e bën më më thua mua kështu? Marove, të flas unë. Po jo vlla kështu. Kam respekt, Po, ja, kam flas. xhan, më ke xhan, e kupton? A, flas, po, Tani po, ka vit- robi një limit o vlla. Ky s'di limit, ky nuk ta gjej. Po ato, do më lesh. La viktimizimi, Nuk di limit, ja. orso. Po do më lesh të marroj deri në fund apo jo? Okej. Po të lë, po. Muhabet Muhabeti është këtu që ky normal që s'bon mirë që e përmend. Po mos e fut ashtu në, në sedër edhe në gjynaf, se s'është mirë me fut gjynaf. Se si dihet Jo, do s'pe të vlla fus se asë jeta gjyna asë sedër. Po që e për sedër të vi të dali, tek e tek. ky s'po qa dali ky. Ta kam thënë. Qa ke unë, pirë sot, qa Kam ke pirë? lajmëruar. Jo, s'kam Qa ke- pirë asgjë unë vlla. Je çakallo. Ri japi mirë, çik- ore, mos ta qe Ta mirë. shti japi Tregon çik mua famë, palestër po. ti, ma ka 5000 veta kam unë aty Olco. S'ke fuqi të Ti, rrjes, Pama, ose? 5000 Nazaro. Sa veta ke ti Ku e Mila? Dil tek e tek. Ta shi e mbyllëm, mo çka ka Tani ri. Olco. O, Gozak. Sa ma bën O mua për Gozak, audiencë? ti 1000 veta ke. për qa- Më hy, hy shive me telefonin tjetër, hy. Për qa thuti, Hy shive me telefonin tjetër, hy. Por, po për ty La s'kisha ardhur, çakalli, po gjuni për ty çakall, o beri se kam Mramosa. haver. O ku father, Po ty gjuaj s'kisha dhënë çakall audiencë. aman. Ore o ver. Gjuaj çakall. rë. Ju bë. Çakall. Qa të qa çakalli ti e po. Me Çuna rrofshi rrini si si këtu, ma gjuj çuna. çakallin vdekshin rë. Gjuje o kok i çakall, mos shjef 3500 Dëgjoj veta sekondë, dëgjoj live. sekondë. O Gjuni Nazar. çakall thot tjetri. Më vdekshin rëp ka edhe çakallër. O Nazar, Ha, do të tregohesh i vërtet. po. Pi edhe një gotë. Geri. Po, se- jo, lere edhe një gotë. se Jo, s'ka është për një- qef. Po unë ku ta marrë në i birrë, valla, po unë si Është s'kam për qef, kështu, kjo valla. do- Na ta pi, ta gëzoj Klevis Nazar, Shela. ti e mundës vlla. Ta gëzoj. Ti tjetrin e Qa Pepe. është? Ai, qa ka? Ti e mundës, tërbohet. apo? Dorez me Terezin. Do tërbohet, vlla, do Nuk të tërbohet. mora vesh. unë. Ore e mundës, mundës, ti. Unë Apo. mund s'po jam, po. Po, okej. E kam lënë neshe, Dorez, do e kam lënë neshe me fire, shumë shpejt, do ta bëj neshe Ore, me dale, fire. Çiko, dale. I kam dhënë, i kam dhënë vetëm Të 10 dis, kam i sekonda. pyetje mallin ku e 10 merr sekonda i kam dhënë Tani. profesor atit. 10 sekonda i kam dhënë atit. I kam thënë, po rri, po nete 10 sekonda. Hajde, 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 çuna. Se po na dëgjojnë edhe njerëzit, Hajde, vlla, se tani. Po, 10 Edhe sekonda. njerëzit, profesor, njerë po shoh po, po, kështu, spektakël. po, Ta Gjo, shoh mo. kamerën Te kështu. vele janë O, so. Olco, po mos Se qa bën? bëjni neshe boksi, më mirë. Olci, thoj ti, mos ta që miu do dali tek e tek me mua me bok. Do i dal tek e tek çakallit, vlla. O çakalli ta shyem mbytën se s'jam çakall unë, piçkë. O ku jere te bele. Tash- A se çka bën? Më thuj mu ujk. E Çka? kupton? Ti ke qenë, si ma ke Edhe shëndetin. çakalli është kafshë e lezetshme merr. E kupton, unë të e, unë të kam lë vetë se të bëj prit çik këtu. Se sa të vish tu pa u pa hyrë në Vlorë direkt, pa pa. Jo, jo, ti të kapqen levan, vlla. Në të keqen. Se të kam lënë vetë, të kam thënë lere, po po. Bëjmë shaka, zemra mos e merr Gjyna. personale. E kemi zënë e mirë se jemi rrit me halle të gjitha këto. Po shaka jena Unë të ti, bo, ky po tjetri, pse merr ky pse e tjetri. merr kaq personale, burr, sa mërzitesh Mos bëj kështu mua për live, do të dalësh ti me mua tek e Ti tek. mendon Çfarë ti ta Tek e tek ka me dalë, ka me Unë trap. kam shi i vogël që në Gozak, kone e di qa qepës. të bo, e di qa të bo. Kam bërë stërvitje, kam Më vdek që rëp të orë po si shkurtër orë. Rrise, rrise. Po i e vogël. çuç, a Ma çuç, marrash çuç, ti mua. çuç, unë jam Jo, dy të bësh metra. palestër ti gozak. E mys. sekond Po të flas. bësh Ai, edhe bravo, 10 jam dy palestër, metra, s'më unë bën azar, gjë. qa I sekond, i sekond flas. Qa të thonë re, këtë qerrin e vogël mos me rrafë. Kozak, të dy i brinjën, të dy i brinjën, Po, djali. me Po kaq vje që këtu më nafat Nazar, ka- o Të dy Nazar, i e rrafë brinjën, shu. dëgjo mua, O, të dy qer, noftë vje dhe këtu. brinjën. Po jo.